Në 5 muajt e parë të vitit 2015, mbi 32.000 shtetas së Kosovës kanë kërkuar azil në Gjermani, më shumë se sa erdhën nga Siria e shkatruar nga lufta. Kështu e nis shkrimin e saj Agjencia Franceze e Lajmeve AFP, në një përmbledhje që i bën situatës së azil kërkuesve nga Ballkani drejt Gjermanisë dhe përpjekjeve të këtij shteti për të frenuar fluksin. Në shkrim thuhet se më shumë se gjysma e 300.000 kërkesave për azil në Gjermani prej muajit janar ka ardhur nga rajoni i Europës Juglindore, si Shqipëria, Bosnia, Kosova, Maqedonia apo Malizi. Gazetari AFP citon kreun e zyrës për migrim dhe refugjat, Manfred Schmidt, sipas të cilit numri i madh i emigrantëve nga vendet e Ballkanit i devijon burimet që ne kemi për kujdesin ndaj njerëzve që vijnë nga rajonet e vërteta të krizës. Në shkrim theksohet se gjermanët po përpiqen të gjejnë ide të reja për të frenuar fluksin. Kështu shteti i Bavarisë ka propozuar që t'i ndajë emigrantët që vijnë nga Ballkani që në ardhje të tyre dhe t'i vendosë në strehe të përkohshme afër kufirit për një kthim më të shpejtë. Por plani bavarez është ndeshur me kundërshti nga krau politik i majt. Kritikët thonë se kjo stigmatizon popullsitë të tëra dhe sfidon të drejtën e çdo individi për të aplikuar për azil, pavarësisht nga shanset që ka. Gazetari AFP citon komisionerin kombëtar të migrimit, i cili thotë se Gjermania ka ndërhyrë shpesh që në burim. Ai përmend ambasadën gjermane në Shqipëri, e cila ka publikuar në gazeta reklama që shkruajnë nuk ka azil ekonomik në Gjermani. Një tjetër hap do të jetë zgjerimi i listës së vendeve që konsiderojnë të sigurta, çka do të sjellë edhe më shumë pengesa për ata që duan të përfitojnë statusin e refugjatit. Megjithatë, një ndryshim i tillë do të kërkonte mbështetjen e partisë opozitare, e cila është kundër. Në mesin e konservatorëve, një tjetër ide është prerja ose heqja e kompensimit prej 143 eurosh që shteti gjerman paguan për çdo emigrant, ku një ligjvënës ka argumentuar se shifra është e barabartë me pagën e një muaji në Serbi. Propozimi u refuzua shpejt nga socialdemokratët, të cilët qeverisin në koalicion me konservatorët e kancelares Angela Merkel. Sikur të isha një baba nga Kosova, unë do të përpiqesha të vija në Gjermani, pranoi një ministër rajonal. Por duhet i themi shumë shpejt këtij populli që nuk ka mundësi për të qëndruar me ne, përfundon shkrimi i AFP-s.